Infrastruktura rrugore, problem edhe për rrugët e qendrës së qytetit të Durrësit. Çështja e infrastrukturës rrugore ka qenë shpesh objekt i kronikave televizive në Adrianet Televizion. Por sot jemi përballë faktit se në Durrësin antik dhe portual, problematika e infrastrukturës rrugore nuk qendet vetëm në pjesët periferike të qytetit, por dhe në zemër të tij. Pamjet e marra tregojnë një rrugë të zakonshme të Durrësit, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend pas Tiranës zyrtare. Dollet jo më larg se pak metra larg muzeut të dëshmorve dhe është në të tillë gjendje. Pamjet tregojnë se këtu kur nuk është vendor, dhe pse është një zonë urbane e banueshme dhe për ironi të fatit është afër muzeut të dëshmorve.